Bon. Në këtë rast për mu ngjit do të më konë dy persona. Edhe në këtë rast kam një shoqe që do të më nimu me u ngjit, që demi. Për me u ngjit do të me ditë mas të paktën një lidhje. Në këtë rast me litar nalt është e vetmja lidhje që quhet eight knot në anglisht, nyja teqe, që doket edhe si teqe. E zakonisht për me e lidh teqen duhet me e mat përmes gjatësisë trupit, kështu, edhe masanej vazhdon qështu. Muj me e bo edhe prezentimin e lidhjes ma kadale, po në këtë rast veç pe e baj që doket si teqe kështu. Këtu për funi, edhe qështu. Masi ta shtinin aty në brekore, duhet me ndjek të njëjtën vi ose rrugë që është për momentin litari. Do më thonë me bo double teqe. Masi ta lidhni teqen, do të me verifiku prej personit që është e majt litarin, në këtë rast unë. Edhe teqja po duket në rregull, kjo në këtë rast është gati me u ngjit. Këto nuk i vyn pajisje tjera që i ka këtu, you don't need these. Tash ti mu çka më duhet, më duhet brekorja. Masanej karabinën e kena edhe pajisjen për belay. Tash për me ja nis personi me u ngjit, masi e keni këtë pjesën e litarit, mujna me e fut në pajisje. Këtu zakonisht në pajisje përshkruhet se ka cila anë është ngjitësi. Edhe këtu e shihni që është kjo pjesa është, kjo ana është e ngjitësit, kjo është e jotja ku e ngrejnë litarin. Edhe çka bani është veç e futni mrena. Edhe masanej e shtini karabinën këtu mrena. Marr. E bani sigurin që mos me u qel, edhe kështu përfundon. So, let's start. Yep, you're ready to start. Tash si keni me pa që demin tu ngjit, edhe qysh kam ja më litarin, edhe qysh ngjitet ajo, edhe qysh lëshohet. Go. Other side. Nice. Very nice. Yeah, still this pink one. Yeah, the Nice pink one is the hard one, okay. But you got it. You got, on the right side you have a good hold. Right hand. Let me rest. Okay. If I'm Yeah. climbing down. You're going down like a star. Does it mean that I'm You were like declining? this.